Deputetët nuk kanë shfrytzuar praninë e ministrave në seancën e sotme plenare për të kërkuar llogari për punën e qeverisë, por kanë shpenzuar kohën duke shkëmbyer akuza mes vete. Polemikat shpërthyen pasi deputeti VMRO-DPMNE-s Ilija Dimoski, duke ironizuar me akuzat e prokurorës speciale Katice Eneva në drejtim të majorancës për mobbing, këshilloi ministra që të mos u përgjigjen pyetjeve të deputetëve opozitar. Me kërkesë të Dimoskit, seanca që në fillim u ndërpre për një orë. O denes ka verojatno, bi se smetalo za normalno dokolku premierot, ministrit e zamenicit e ministri. Nga sot mund të llogaritet gjë normale nëse kryeministri dhe ministrat nuk përgjigjen, ndërsa pyetjet i konsiderojnë mobbing dhe lëshojnë mbledhjen në mënyrë demonstrative. Kështu na mësoi një njeri special me mision të tillë që na tregoi se nuk duhet të përgjigjemi në çdo pyetje. Pas kësaj ndërprerje, seanca për llogaridhënien e ministrave para kuvendit vijoi me polemika mes së deputetëve. Nga Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë akuzuan VMRO-DPMNE-n sipërmes zvarritjes së seancës, tenton të shmangin pyetjet e opozitës për kishpërdorime të shumta të qeverisë dhe fshe të vërtetën për krimet e pushtetit. To e VMRO-DPMNE, to e mobbingut në VMRO-DPMNE, ku ishtë të guvërshi vërzua. Është shumë e qartë se frika e VMRO-DPMNE-s nga prokuroria speciale. Qëllimi i ndërprerjes së seancës nga VMRO-ja është që deputetet e opozitës të mos parashtrojnë pyetje që të mos zbulohet e vërteta për të gjithë ata që u bënë 10 vitet e kaluara. Një reagimi shefit të grupit parlamentar të Bashkimit Demokratik për Integrim Talat Xhaferi për mos respektimin e procedurave nga deputetët i ka shërbyer edhe më tepër kaosit në seancën e sotme, që sipas Partisë Demokratike Shqiptare u shndrua në tragjikomedi. Procedurale kërkova për faktin se kolegja e nderuar duhet të merret me kërkesat që ka pushteti qendror dhe me institutin pyetje deputetëve dhe duhet i drejtohet qeverisë dhe të mos i shtrohet pyetje institucioneve që nuk përfshihen në institutin pyetje deputeti, tha Talat Xhaferi nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Them se e keqja buron prej këtu sepse ata janë 20 deputet dhe ata me votën e tyre, me aminin e tyre kalojnë se cilin liqë, se cilin projekt anti-shqiptar. Pa bërë as një përpjekje më të vogël që të parandalojnë që mos të realizohet një projekt kundër shqiptarve. Si do qoftë, ne kemi dilemë me të vërtet të madhe se kujt duhet sot të parashtrojmë pyetje. Cilit ministr apo zëvendës ministrë të BDI-s mund t'i parashtrojmë pyetje? Zëvendës kryeministrit për çështje evropiane, një digaster që ka përjetuar një debakën përsa kohë që BDI e udhëheqë këtë digaster. Proceset eurointegruese jo që stagnuan, por për çdo ditë me hapat të përshpejtuara na largon nga rruga evropiane. Deri në pauzën e parë të rregull, deputetët nuk arritën të parashtrojnë asnjë pyetje për ministrat. Ndërkohë të zgjedhurit e popullit janë shprehur kryesisht të pakënaqur nga përgjigjet me shkrim që kanë marrë nga ministrat në pyetjet drejtuar në seancën e muajit të kaluar.